Kur dhe jashtë janë ne, dojmë dhe unë këtu, këtu. Spesa se në kapë. Jo, unë këtu, dherë këtu jam, okej. Këtu e kam. Këtu jemi, okej. E, këte. Okej, nuk të përgjë. Jo. Për ashtë si më të shemë duke, se u taku administratori flamurtari dhe administratori në grisë bashkë. Kuj ke? Si në andin me ato e tu. Për ashtë si më të shemë. Jatë më në bërë. Për ashtë pak, hajde këte, hajde këte. Thank you.
Nenhum décimo de
Njëri fillimisht në formacionin e dyre ekipeve, duke nisur fillimisht nga Labëria, që është një zonë franindin, në pas Kuqi, Kambera, Jermazaj, Dalanaj, Haruni, Kasaj, Komila, Malko, Mirani dhe Seferaj, Arminis, dhe një trenerit i vitë të Labërisë. Nga në tjetër, ekipi e Kamotarka, në zonë Moçka, në pasë Bicaj, Bicaj, Vjeç, Kërani, Ramadani, Brazileni, Ullio, Diamanti, Gocaj, Mukoj dhe Ribaj. Trenerit i Kamotarit, Kam Resuli. Vedëm pas pak dhe vjallit të shkastuar të një këndreshje, në shkëtim në këtër që shkëtër që një ambjent që të shkëtër që është edhe një përbërëmija, një të shkëtër që është në për masa të shumë të njëna, në dhe të shkëtër që në shkëtër që Thank you.
Yeah.
Bravo! Go!
Stop.
Thank you.
Thank you.
Să te rog acum. Ești rapid! Ну, не знаю.
pentru că indio, indio nu vă fie și la ce am vorbit de pe Bravo, Alex! Bravo!
Я бегаю тут, я умею! Браво! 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 Я сделаю прямо так.
Mă spus mă brandă. Mă spus mă brandă, nu ești de aia. Mă spus mă brandă, ce-am plătit? Dobim și cu mine. Nu se vă să arăt, mă mă. Ce
Doriți și la curbătă. Ia se popunon atie, popunon. Ide ca lumii, plec ea.
Ata golin e afisera në djodit e ka fashë në Kanada. Po si kam qeshur me psiko e nga porta në porta në porta dhe bëri golin. E disa kam qeshur. Po do avut e rikin. Ato momente dhe pjesë e tyte në kemi një të mësari. Nuk atë përstime të këtë dyre së vladë, të përgjërëri të bua me Amirin, Kuqi, Kambera, Ilmorda, Galana, Ilkoni, Kasa, Kolinda, Marko, Mirani dhe Sërperaj. Dhe buga në atës, e kështë të komisari, që e pashtë të Yeah.
Hey!
Alexia, Alexia. Ce-am dat? Papa e bună, Alexia. Asta am eu. Bravo, bravo!
stato. Yeah.
Mori. Vi spostati? Ponte lotte! Senta flota! Oh, c'è flota
Mercenarë që ardhë në asë kuash, da për i resi në i tash. Mercenarë. Që me pakesh luar, në të gjithë. Po e sërët mercenarë, në branishtë. Уже диамант. Ja,
Thank you.
se ne può fare niente, non si può fare niente. Mi do cosa non si faccia giù. Non è in mano, non è Popsemy z panem go panikę, Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo! Niko i! Musaj, no! Kajś, Thank you.
fiu tjetër, nuk është tjetër. Shtrak. Dimeni po më përçpari. Kancera, normal. Bisha ka, bisha. Të skuqë dalë do të. Çfarë? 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 Добро. Добро.
Dinja,
totale ti che ci danno la sua arrivo in zona di confusione. Eh? Zona di confusione. Oh? Da montare il cartepoli. Ma fa che lo dal via? Fa che lo dal via? Allora, quando freschi, da molto... molto tria. Piana, come, Iana, che vi piano, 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 pi